Të ndëruar zonja dhe zotrinj, ju përshëndes, ju urojmë mirëseardhjen në minutat e emisionit Dyra. Jemi në një vit të ri, në 2018, dhe me këtë vit nisim edhe një cikël të ri të këtij emisioni të titulluar me një emër të vjetër antik të qytetit të Durrësit, ashtu sikurse janë edhe shumë vepra në fakt që vijnë në ditët e sotme nga emrat të shquar që bëjnë jetën në këtë qytet. Kam kënaqësinë që në emisionin e parë, në puntatën e parë të këtij cikli emisionesh, unë të flas me një zotrinj i cili është shumë dimensional në formimin e tij, si artist, si oficer, ushtarak, pse jo edhe si ish Skënder Begas. Mërëmën e sotme kam zjedhur të kem një emision dhe të flasë shumë qka për punën veprën e ti, por edhe për të si personaj me zotrinë e ndëruar, Shpendi Topollaj. Mi më bërëma mirë se keni ardhur, zoti Shpendi, kënaqësi t'ju kem në studio. Kënaqësi është imja, u faleminderit për zgjedhjen që keni bërë, qoftë dhe rastësore, për ta filluar këtë emision kaq interesant me mua. Unë jam gati t'i përgjigjem gjithçka që ju keni interes dhe shikuesi gjithashtu. Zoti Shpendi është gjithmonë mik i ekranit Mediason, pasi gatishmëria e tij asnjëherë nuk ka munguar kur është bërë fjalë për aktivitete dhe veprimtari që kanë karakterizuar qytetin e Durrësit dhe sigurisht me fjalën e tij të çmuar ka zënë një vend shumë të rëndësishëm edhe në median tonë. Kështu që zgjedhja ka qenë shumë dinjitose le të themi, as pak rastësore dhe me shumë dashuri dhe dëshirë që t'ju kishim në studio në këtë emision të parë. Atëherë për gjithë teleshikuesit që na ndjekin, kush është zoti Shpend Topollaj? Kur ka lindur ai, ku është arsimuar ai dhe si ka ardhur në Durrës? Shpendi Topollaj ka lindur nga dy prindër, babai nga Kolonja, nëna nga Vlora. Pas lufte, atje u takuan, u dashuruan dhe duke qenë oficer i madh, ishte me shërbim në Berat kur linda unë. Kështu që vendlindja ime është qyteti i 1/1 dritareve. Po më shumë se kjo, rëndësi ka që unë kam lindur me 14 shkurt ditën e të dashuruarve. Edhe nuk jam darë, qoftë në poezi, qoftë në prozë, temës së dashurisë si duket që nga një mallkim i këndshëm që i ndjek të gjitha ata që kanë lindur në këtë ditë. Më pas, i matë është transferuar në Shkodër, ku kemi ndënjur 7 vjetë. Janë 7 vitet më të paharruara të jetës time, me njerëz të mrekullueshëm, dhe kam përshtypjet e impresionit më të jashtëzakonshme për atë qytet, për ata njerëz të cilët i kujtoj gjithmonë, shkoj, i takoj dhe ruaj miqësi edhe pas dhjetra e dhjetra vitesh me ta. Dino Buzzati e ka thënë shumë bukur një herë që kujtimet e fëmirisë për çdo shkrimtar janë themelore. Ato pa tjetër që nuk të ndahen gjatë gjithë jetës dhe marri pjesë në formimin tënd, edhe si njëri, edhe si intelektual, edhe si karakter. Në viti 56, babaj u transferua në Tiran, ku unë vazhdova shkollën unike që i atere, dhe pas imbarova në vitin 60, shkollën Mistomame, vajta në shkollën e mesme ushtarake Skënderbej. Ishte një shkollë e jashtëzakonshme. Në Shqipëri kemi pasur fatin që kemi pas disa shkolla emër mëdha. Shkolla Skënderbej meriton të quhet shkollë e lavdishme. Jo vetëm se krijoi kuadro të mrekullueshëm për t'i dalë vendit për Zot në rast nevoje, por u formuan edhe artistikisht. Ne kishim mësues të rrall që unë në një libër që kam shkruar shkolla ime Skënderbej, që në parathënje them, nuk e di cila që ajo dorë që i zgjithte dhe i caktonte në atë shkollë ata mësues, aq të aftë profesionalisht, aq të përkushtuar dhe aq njerëzor që të edukonin jo vetëm me fjalën, por dhe me paraqitjen e tyre, me sjelljen e tyre, dinin të formonin tek ne dashurinë e madhe për jetën, për letërsin, të zbusin shpirtrat tan, edhe në ato kohë paka shumë të vështira, na bënin ta donim jetën, ta donim të bukurën dhe të mburreshim tër jetën që ne kemi kaluar në bangët e shkollës së mesme ushtarake Skënderbej. Pas asaj, unë vazhdova shkollën e bashkuar të oficerave
në degën e këmbësorisë. Dhe pikërisht në këtë kohë, prindët e mi u transferuan në Peshkopi, babai përveç oficer ishte dhe jurist, ndërsa unë erdha në Durrës, ku që nga viti 1967 e sot, kam betur në këtë qytet. Në këtë qytet shërbeva, me shumë dashuri për ushtrinë, me shumë pasion për profesionin, por kam patur peripecira të cilat ata që janë të interesuar i din. Basi kam kaluar disa ndëshkime bas goditjes së babai, dhe mua pse kam lexuar librin Kontinuitetet të profesor doktor Recep Qoses, një sër masash ndëshkimore pasuan, dhe beta në ushtri, duke më degdisur, andej në kala e Turrës për 20 vjetë me radhë. Edhe aq isha i knaqur. Paralelisht kisha mbaruar dhe universitetin, fakultetin e shkencave politiko-juridike, por nuk e ushtroja. Vetëm ardhja e demokracisë, vuri disa gjëra në vend, midis tyre më solli dhe mua shef të seksionit të mbrojtjes civile të rrethit. Pasi ndonja disa kohë aty, kalova si jurist shef i mbrojtjes shoqërore të rrethit, dhe kur u suprimua ky seksion, punova për një kohë gjatë në gjykat dhe në përmbarimin gjyqësor derisa dola në pension. Për të shkruar, kuptohet, na që kam qenë ndëshkuar, unë fillova të shkruaj vonë. Do të librin e parë, unë e kam botuar në Itali, e kam marrë përsi për presidentin Çikalit për të botuar Franco Bruno, a i ishte Lirikat e zemrës, pastaj prap në Itali, në Shqip dhe Italisht, u botua libri tjetër Gjithë dashurit e mia. Edhe këtë përsi? Po dhe kënë Itali, me radhë pastaj, vijuan librat në prozë, her me tregime, her me kritika letrare, deri sa tashti. Numërojmë sot mbi 50 vepra letërimi, po, mbi 50 vepra të gjitha gjinive, ku shumë nga këto janë botuar në gjuhë të huaja. Për shembull janë 4 romane që janë botuar në Rusi, prej nga më është akorduar edhe çmimi Pushkin, duke ardhur sekretari i Lidhjes Shkrimtare dhe Artistëve të Rusisë, zoti Vladimir Masallov, dhe duke organizuar ceremonia në sallën e madhe të Muzeut Historik në Tiranë. Po, do të flasim edhe për librin me cilin ju jeni shpallur edhe fituesi ati çmimi, pra, çmimi të Pushkin. Ndërko, zoti Shpendi, në vepra tuaja, qëfar trajtoni më së shumti? Në këto vite, ku jeni referuar përveç poezis, romanit? Në 10 vjetor të vitit 1950, me rastin e marrjes së çmimit Nobel, shkrimtari i madh amerikan William Faulkner, ndër të tjera ka thënë një gjë shumë të bukur. Njeriu, jam i sigur, thot, se njeriu nuk do të mbijetoj, a i do të ngadhënjej. Do të ngadhënjej, thot, se nga të gjithë qenjet e gjalla, nga të gjithë krijesat e gjalla, a i thot është një shpirt, a i është një frym. E duke qenë i tillë, thot, a i s'ka vdekje, por ka respekt për dhimbjen, ka respekt për mëshirën, ka respekt për dashurinë, ka respekt për emocionin. Prandaj, kur poeti dhe shkrimtari merr përsipër që tu këndoj këtyre vlerave të mëdha njerëzore, ai bën një shërbim të madh njerëzimit, thotë, se i kujton atij ndër të tjera edhe të kaluarën e tij të lëndishme. Prandaj, është detyrë çdo shkrimtari që ku t'i jepet mundësia të shkruaj. Ky talenti nuk është se ka në një kod që ta zbërtheshe, të thuash që unë jam i prirur për këtë. Ai vjen vetiu natyrshëm së brendshmi dhe sa do të mundohen filozofët e psikanalistët, nuk mund ta gjejnë se ku fshihet, ku rri, ku qëndron. Ai është në vetë atë, si thuash, subkonsciencën e njeriu. Mua për çudi më ka ardhur me një crescendo herë me poezi të vogla, si për vete, për të dhënë shfrim djenjave, pastaj me ndo një tregim, me kur duar, njerë kam pas dëshirë që, hë, mas e bëhen 10 libra, mirë po kjo që nga një fenomen një pashpjegushëm që nuk ju ndava do të letërsis, dhe më thënë nga viti
95 e këtej, unë kam shkruar në të gjitha gjinit, nuk e di vetëm për fëmi, nuk, ashtu, vetëm një libër kam bërë perla me e bukur për mbesën time, të cilës se ndjeva detyr që... Tja dedikosh. Në gjinit e tjera, në qëtani përse kam shkruar. Po. Më folja për dashurin, po edhe dhimbja është e barazvlefshme. Unë, jo vetëm se kam vujtur vetë, kam pas drama familjare, personale, por edhe për të tjerët, kam qenë shumë i ndjeshëm. Romani që është botuar edhe në Rusi, Lotët e Zambakut, fletë për tragjedinë që pasoi pas martesave të studentëve shqiptar me vajza ruse dhe që u takuan baballarët me fëmijët e tyre nga 3 vjeç në 30 e ca vjeç, mas 30 vjetësh pra. Është shumë e dhimbshme. Ylli Pepo e ka marrë përsipër që ta ekranizoj. Xhevat Mustafa e ka bërë dhe skenarin për ta ekranizuar. Është një histori që bashkë me librin Pushkatimi që është botuar dhe në Itali, La Fucilazione, trajtojnë paka shumë të njëjtën temë. Personazhet kalojnë deri në pushkatim vetëm se kanë dashur të bashkohen me Graci, që është rasti majori Thoma Rafaeli, inxhinier që kishte studiuar në Ukrainë dhe erdhi këtu me një grua që unë e kam njohur vetë, një bukuroshe që quhej Maja dhe kishin një vajzë të vogël Helenën. Kur ata u ndan, Thomaj bashkë me disa shok, midis tyre Trifon Xhagjika, Fadil Kokomani, Vangjelezho dhe vllai i tij Stavi Rafaeli, tenori i shquar dhe skenografi i famshëm, u kapën, u gjykuan dhe u dënuan me vdekje. I pushkatuan pa pikën e mëshirës në moshë të re, vetëm për këtë krim, pse tentuan të vënë tek gratë e tyre. Është e pashëmbullt kjo dhimbje. Njëkohësisht, libri Allamanët, një të tillë histori pak a shumë ka. Allamanët është shumë e dhimbshme. Në kopertinë është kulla e Allamanëve në Kurdari të Shkodrës. Këta janë me origjinë para 500 vjetësh nga Gjermania dhe i mori Skënderbeu për barutin në luftrat që bënte. Mbetën në Shqipëri dhe babai i këtij personazhit, Jusuf Allamani, studioi në Firenze. Ai quhej Jusuf. Studioi në Firenze dhe u kthye në Shqipëri bashkë me gruan e vet Leonelën. Këtu e caktuan drejtor të fermës së Gjavzotajt. Punoi shkencërisht për ta përbashkimin e gjellit dhe e vuri në si thua, vi punën derisa një ditë komunistët e thirrën dhe i thanë që duam të na sjellësh për bisedime delialistët. Ky u aparathot që ju me delialistët jeni maj më maj, prandaj mos na bëni ai pa bër. Jo, thotë, do bashkërendojmë veprimet për të luftuar Gjermanin. I bindi ata dhe i thanë po vim në besë tënde. Vanë në besë, po vanë të njërës të pa besë, të cilët i thanë që gjyqi partizan juve ka dënuar me vdekje. Këta u çuditën se thanë, ne erdhëm në besë të këti burri, ky mbeti ngushtë e thanë, qofë se është kështu, ju sa të pushkatoni, këta më pushkatoni mua që e i sola, dhe me ty nuk turprojmë, i thanë se edhe ti gruan spionet fashizmit e ke italiane. I morën, i pushkatuan. Leonela mori djalin 2 vjeç dhe iku në Itali si foli të birit kur. Kaluan vite, vite dhe i biri u bë mjek, emrin e kishte edhe ai Allaman, Allaman, Allamani. Dhe fal aftësive të ti, u zgjodh dhe kryetari i Komitetit Botëror të Luftës kundër Drogës dhe Alkolit. Me ardhjën e demokracisë, erdhi në Shqipëri dhe kërkoi eshtrat e babait. I gjeti dhe i qoj në Kurdari të Matit, atje ku gjyshi i tij ishte dëshmori 14-s në luftë me serbo-malazezët. Pra, gjyshi dëshmori i Adheut, ndërsa babai armik i Adheut, se e kishin bërë të tillë. Atë ditë që unë u njoha me të,
ishte organizuar ceremonia për ta bërë qytetar nderi baban e Allaman Allamanit i Sufin që kishin pushkatuar. Unë pash emocionet e ati njëriu që lotonte kur shikonte dhomat ku pleqt e lafosnin për në najote ku të mbante, ku të tunte në djep, ai filmonte derthe lot dhe thashtë jap kënaqësin duke i bërë një libër i cili është përkthyer në italisht. Unë ja dhash presidentit atëhershëm të Republikës, Zotit Topi, me propozimin që një shkolle në Burrell t'i vëmë emrin e Isuf Allamanit. Ai pasi lexoi librin tha nuk është punë shkolle këtu, tha, këtu i do dhën dekorata nderi kombit. Dhe realisht ai u bë nderi kombit edhe. Pra, dhimbja këtyre njerëzve mua nuk më është ndarë, më ka tronditur, më ka shqetësuar. Unë nuk e kam për të amplifikuar thashi atë hakmarrjen e sherrët e atë. Por them që nuk duhet harruar. Romakët e vjetër thoshin pësimet mësime. Ne duhet të nxjerrim mësime për çan gjau këtu. Edhe jo akoma ta kemi me dyshim. Bëri të këqija i sistem. Ai sistem bëri të këqija sa s'kishte ç'bësh më. Ne s'kemi pse të rrim thashi. Gjithkush ka të drejtë të mendojë si të ndojë, por unë them që me një arsye të ftohtë duhet të bindemi që dëmet që na ka bërë komunizmi këtu në Shqipëri ne po i vuajmë edhe sot e kësaj dite. Akoma vazhdon kjo përçarje, akoma ne jemi të ndarë në partizan e ballist dhe është si ai që e varrosën po la atë litarin për jashta, edhe këtu. Duhet të gjejmë forca dhe të kalojmë mbi këto meskinitete. Ne tashti kërkojmë të italianët që na pushtuan, të gjermanët që na dogjën, kërkojmë bashkëpunim, të na afrojnë, të na pranojnë, të u lutemi, me njëri tjetrin nuk e gjejmë gjuhën. Ky është një gabim që shkrimtari, për aq sa e ka ai mundësinë dhe ndikimin, duhet të luajë rolin e tij, duke i thënë të vërtetat ashtu siç i mendon ai, për të ndikuar tek njerëzit që arrin ta lexojnë sado pak në formimin e një mendimi të qartë për domosdoshmërinë e unitetit midis njëri tjetrit, unitet nga i cili ne kemi vuajtur pak a shumë historikisht, por që duhet ka përcyer me çdo kush. Zoti Shpendi, ajo që mua më bie më shumë në sy teksa shikoj kopertinat e këtyre librave, në mes të emrit tuaj dhe mbi emrit është Hulësi, baba juaj, të cilit ju i keni kushtuar edhe një libër, biografi roman. Që mund të themi në lidhje me babain tuaj, babain pak historik? Ka qenë një djali thjesht fshati. Gjysh im ka rritur 8 fëmijët e ti dhe 8 të vëllajt që ja vran për një fjalë goje. 16 fëmijë. Ata realisht u bën njëri më i mirë se tjetri. Babai që fëmijë i vogël fare erdhi në Tiranë nga Novosela e Kolonjës në familjen e Alifemi Kosturit, në cinkografinë e të cilëve afër kinema që quhet sot tani është prishur 17 nëntorit. Ai ishte punëtor i thjesht bashkë me një shokun e vet Xhelal Novoselën, por që kishin përgjegjës një njeri të ndritur që quhej Kemal Stafa, heroi i popullit. Kemali i futi në lëvizjen ilegale, u nxiti urrëtin për fashizmin, u vuri detyra të cilat i zbatuan me përpikmëri dhe më në fund kur ra në sy shkoi për të bërë luftën në Kolonjë, në batalionin Hakmarrje dhe pastaj si kuadër në brigadën e 15 sulmuese, ku kishte njëkohësisht edhe vëllain e tij të madh, por edhe motrën e vetë Shqiponjen. Në bas luftës, babaj dhe një oficer dhe shërbeu shumë vite në ushtri, po më pas kishte kryer dhe Universitetin e Tiranës, ishte jurist dhe ushtroj detyrën e prokurorit të rrethit. Basi u godit grupi armisor i ashtu quajtur i Beqir Ballukut, Petri Dumes, Hito Çakos e Raman Parllakut, kërkonin të gjenin dhe bashkëpunëtor të tyre, se vetëm ata si mund të hynin kësaj aventure, si pas trilleve të Enver Hoxhës, dhe ndër viktimat që gjetën,
u kujtuan që dhe babai në një libër që kishte shkruar me titullin Partizanët e Gramozit, ku fliste për luftën, për të vërtetët që kishte jetuar, për dëshmorët që dhanë jetën për atë dhe, familjet e tyre e me radhë, përmendte dhe Petri Dumen që në atë kohë ishte heroj popullit. Po kishin kaluar 10 vjet dhe ky libër tani ishte harruar, por ata nuk harroni, vigjiloni për këto punë dhe i thonë që ti ke folur për Petritin dhe ke dashur të ngresh kultin e ti për të përgatitur atë atmosferën që kur të bëni puçin ata, ai të kishte një reputacion në popullë. Gjë që asë që ndronë të ishe që shërake ta me ndosh. Babaj kur se kishe shkuar në mënd, a i shërbeu me shumë devocion në ti sistemi, edhe me shumë dërshmëri, po e them se pas i vdiq, 9 lek të reja kishte në gjep gjithse, për të marrë një bilet për Tiran, 25 lek e një për të ardhur nga Tirana, të a i shoku që përmënda Gjelari që kishte një vjetorin e vdekes. Edhe, bas i dha një sërmasash, a i nuk i përbaloj dot, i ra një hemorrhagji cerebrale këtu në Durrës, edhe vdiq në moshën 58 vjeçare, me fotografinë e shokut që do t'ja çonte gruas së tij si kujtim, që e kishte zmadhuar e vinte në një kornizë. Shokët e babait këtu në Durrës, veteranët e luftës, ata që i kishte pasur partizan, më erdhën disa herë në zyre, më thoshin që duhet të shkruash për baban ti që ke shkruar për tër dynjan. Unë gjithmonë i thosha, e kam edhe të letë, e kam dhe të vështirë, se është baba im, të letë se e njo, por më në fund më thonë, mirë, atëherë do shkruajmë ne, por ne na që zdim të shkruajmë, ne do t'ja ulim vlerat babajt. U vura në një sedër dhe ula shkrova librin të cilit i vura titullin Zhgënjimi i Partizanit të Gramozit. Po pse pikërisht kjo titull? Tashti... Nga gjithë kjo që sa po thamë? Nga gjithë kjo që sa po thamë... Që ju treguat? Po, po. Është një libër që kanë shkruar shumë për të, ka dhimbje brënda dhe interesante e se ky është një libër që përfajson fatin e shumë shokve të ti që ka një personazh Balzaku na noja thot të shërbeva si qënë, më shpërbleve si qënë. Ky që fati këtyre njerëzve të zhgënjyrë edhe këtu nuk është thjesht jeta e babajtim, këtu është jeta shumë babalarve, që në një formë në një tjetër e pësuan, se është ajo që thot Kadareja, që revolucioni si, ashtu si Kronos, si thot habite vetë, edhe këta e vujtën dhe, e thënë të drejtën e vujtën, që e madhe dhimbja, ndofta që e dyfish, se vërtet kundrështarët, armiqët, ata që urrenin komunizmin, e pësuan, po ishin paka shumë të përgatitur shpirtrisht që ky komunizmin e s'na shet do të mesys, s'na do, ky na çpranson, ky na lufton, ky na burgos, na e kishin darë mendjen dhe fëmijët e tyre. Kurse këta që besonin në drejtësi, në atë aspiratën demagogjike që komunizmi, kur komunizmi kishte dështuar edhe në kushte laboratori nga të tjerë burra, ta e pësuan shumë keqë dhe nuk e përbaluan do të atë situatë. Vujtja që e madhe dhe bukra ishte që vujtja e dikuj të shtrihej në të gjithë familje, në gjithë farefisin. A i dhe ta të dënonin me turpërim, që të mos kishe në njëri nderuar i respektuar, të fshihesh e të mos dilje do të në opinion, se të duke si kur të gjithë të tregoni me gishe të stigmatizonin. Shqy që unë them, bëra një pun të mirë, por këtu mbrapa kam shkruar diçka. Po, dhe mua më bëri për shtypje, më lejoni ta lexoj, nëse mundem. E keni fjalën për këtë paragraf. Nderim për ju që provuat merret e hakmarrjes si kundërshtar politik dhe ju që u goditët pa asnjë arsye nga diktatura komuniste. Por besoni miq, se ka qenë edhe një shtres tjetër që ka provuar dhimbje shumë të madhe dhe të zgjatura, të cilëve vuajtjet tuaja nuk mund t'ua lehtësonin ato. Ajo ka qenë dhimbje një lloj të veçantë, e cila vinte jo vetëm nga hakmarrja dhe nga padrejtësia, por nga diçka më e lahtarshme, nga plagët që shkaktonte zhgënjimi. Fjalën njëri e shikoj shumë në qendër të vëmendjes tuaj edhe në gjithçka që u përmend nisi mjeshtri i fjalës. Është vlerë njerëzore të mos zhgënjesh dhe të jesh mirënjohës?
Machiavelli, që në kohën e tij te libri i famshëm Princi, sundimtari, që Enver Hoxha e mësoi përmend dhe zbatoi në mënyrë të përsosur, thot, ki parasysh se njerëzit janë mos mirënjohës, pastaj numëron të tjerat. Vesi më i keq i njerëzit është mos mirënjohja. Dhe të jesh mirënjohës është gjë shumë e thjeshtë. Të kesh miq është gjë shumë e thjeshtë. I duash njerëzit është gjë shumë e thjeshtë. Nuk arrit ta kuptoj si mund ta urresh tjetrin. Edhe në qoftë se arrin dikush të gaboj, e shkret njerëzore ti thuash dikujt më fal. Un kam parë disa njerëz që duke mos u bërë pishman për çfarë ngjau në atë kohë, su afrohet njëri e pin kafen vetëm. Ata janë bërë për mëshirë, tash më thënë të drejtën. Por mendoj me veten time, çi ka kushtuar këtij burrit thot, më falni mor njerëz. Besova në ato, sistem, në ato gënjeshtra dhe. Bëra dëm, tash ju si të doni. Unë kam bindjen absolute se ai do marrë vlera të tjera. Edhe ai ka jetën e tij ta jetoj, edhe këtu në Shqipëri bilas gjë s'njau. Këtu po ta vësh re. Edhe ata që bën atë 30 vjet burg, edhe ata që i tërnuan, ata që vuajtën, ata që u pushkatuan baballar, dhe ata që si kanë gjetë varrin akoma, absolutisht nuk kanë ndjenjën e hakmarrjes, asnjëri nuk ka dalë një pëllëm t'i jap hetusit, një pëllëm t'i jap ati që denoncoi, dëshmitarit të rrem që kishin kurdisur. Kjo është fisnikëri e madhe, po mirë, kur këta janë kaj fisnik, po ju që shkaktuat këto drama duke që në te kalim të ligjit edhe të drejtave tuaja të shpallura. Atëherë ndiheni pak veten fajtor dhe thoni tash që ngjau si ngjau, na falni o burra shqiptar jemi, hajde vazhdojmë rrugën më tutje. Nuk e ulin hundën për qamet. Edhe është një nga shkaqet që rri ky konflikt akoma kështu i. Po. Zoti Shpendi, ju shikojmë që vit pas viti keni një krimtari të jashtëzakonshme, pasi shikojmë botime shumë të mëdha, të mira dhe të arrira nga ana juaj. Shikoj që keni marrë një çmim fitues i çmimit pushkim thot për librin mashtruesi roman. Mund të na përmendni disa çmime, tituj apo vlera të tjera që i keni marrë përgjatë këtyre viteve të krimtarisë suaj? Nuk është dhënë çmimi pushkim fiks për këtë libër. Edhe pse ky pa frikë mund të them që nga opinioni, nga lexuesit, nga kritika, po dhe nga shija ime, them që është libri më i arrirë. Jam botuar disa libra të tjerë në Rusi, si që është Lote Zambakut, si që është Rastrel, i pushkatimi, tregime novela, ashtu, dhe e bukra është e këto libra janë botuar me interesimin e një njeriu që deri dje quhej armik, dhe ky është një general, Jani Lufi, që jeton në Krasnodar dhe ka mendjen te Shqipëria, i cili duke qenë në Akademin Frunze kapiten, ish partizan, ish Skënderbegas edhe ai, një burr presentabël, komandant batalioni i Shkollës së Bashkuar, duke qenë në Rusi ku prishën marrëdhëniet me shpresën se siç u prishën do ndreqen këto marrëdhënie, nuk u kthyen në Shqipëri, mbeti atje, vazhdoi karrierën ushtarake, arriti të bëhet komandant divizioni, shef shtabi korpusi, general major dhe të gëzoi një emër mjaft të mirë në të ushtrinë ruse, por mbas daljes në pension dhe ardhjes kohëve të reja, mbas përmbysjes së komunizmit, ai të shkruaj disa libra për Shqipërinë, siç është Partizani Shqiptar General i Ushtrisë Sovjetike, ku flet me dashurinë më të madhe për Shqipërinë dhe ju keni bërë dhe një emision në televizionin tuaj për këtë figurë, njëkohësisht libër për Skënderbeun, me që jemi edhe në 550 vjetorin e vdekjes këtë vit, që unë e ka përkthyer Zoti Medira Mohito, unë e kam punuar, kam gjetë mundësinë e botimit, i kam shkruar parathënie dhe kam shpërndarë në për disa institucione dhe disa historian dhe intelektual që u duhet ai libër, për Pirrën e Epirit, Vjelikisin Albani, Birimath i Shqipërisë, për generalin legjendar Petrit Dume, që gjithashtu e psoi nga diktatura, si që e psoi i matë, e me radhë. Pra, ky njëri është bërë shkak edhe u ka bërë një propagandë të madhe librave të mi në Rusi, që ka gjetur mbështetje dhe se unë vetë nuk kam qenë asnjëherë në Rusi dhe pse kam shkruar shumë për Rusin.
duke i parë lidhje shkrimtarëve të Rusisë ata libra, ata më akorduan atë çmim që është pia botuese tashi, po shikoj që në disa libra që po botohen në vijimsi vendos fituesi çmimit të po, e po edhe kjo. Tek ky libri furat e me kritika urat e librave gjithashtu kanë vendosur atë çmime të tjera. Shiko, un jam kam pasur gjithmonë këtë parim. Më mirë të meritosh e të mos fitosh, se sa të fitosh e të mos meritosh. Dhe ka thënë një burri më mençur, po unë në jetë ka një herojnë e vetë Plutarku tek jetët paralele dhe thotë sa më shumë i largohej lavdis, aq më shumë ajo ndiqte pas. Nuk ka nevojë. Kur botohet libri, shkrimtari, thot dikush, duhet hesht. Libri vetë çan rrugët, nuk duhet kërkuar ajo, si thua, madhështia, nuk duhet lavdia të ashtu. Libri, Zoti Shpendi, unë shikoj atë modestin që shfaqni ju gjithmonë edhe në bisedat e lira, por që shikoj edhe një dedikim tuajin, le themi personazheve, duke i bërë atyre një autobiografi, biografi të tyre, pra të njerëzve të shquar, si që është rasti Ismail Kadares, apo dhe shumë autorve dhe shkrimtarve të tjerë. Pra, i dedikoni pjesë nga jeta juaj, emrave të shquar, që ndoshta për ju kanë ngjyrë në letërsinë dhe në letrat shqipe. Shi, unë për Ismail Kadaren kam botuar librin që ju keni në dorë, po, i cili kur qesh dhe qam Kadaren. Po, dhe por i botohet tek galeria, tek kjo shkrimshkronja Jozef, te Aurel Kaçulini, pasi i kam shtuar të tjera. Ai pardje kishte edhe 82 vjetorin e lindjes dhe shkëmbyem mesazhe me të. Ishte që mori çmimin në Itali, u kthye në Francë, vjen gjithmonë në Shqipëri, por ki parasysh, nuk e di a u ka rënë në dorë libri mëngjeset në kafe Rostand, që është botuar jo shumë kohë përpara, për ta parë Kadaren kush është, çfarë gjigandi, çfarë mendimtari, çfarë adhëtari i palëkundur, sa di burrërisht të mbroj që është në shqiptare, me qëfar mënqurie, me qëfar zhdërvjellësie intelektuale a ja rinë të na e paraqes Shqiprin para kujt do. Edhe jo më kot, ka shumë e shumë njerës që thonë, e njojmë Shqiprin nga Kadareja. Këtë vlerë të ashtë në qofë se dikush, punë e ti pëse e bënë, unë ka të drejtë në gjithë kush, po në qofë se dikush kërkon ta ullë, se këtu po del një teori që s'kan që i bëjnë talentit Ismail Kadares edhe thonë që e mos si shkrimtari i madh, po si njeri. E unë po të them që unë e kam mik e një herët Ismailin. Ismail Kadareja është një nga ata burrat rrallë që ka Shqipëria, që i bënderë vëndit ton, popullit ton, letërsisë Shqipe, që është një fat i madh që ne kemi një gjigant të tillë si Ismail Kadareja. Prandaj, nuk në nderon ne ajo që bile dikun jam shprehur në atë libër kështu që ata që shajnë Kadaren më kujtojnë një thënje të Offenbergut që xhuxhët kur hipin në shpinën e gjigandit thonë unë jam më i madh se ai. Nuk tash, Ismaili nuk i zë qiellin askujt, diellin askujt, ka vend për të gjithë, kush të ketë qef, le të shkruaj, vet lexuesi, vet koha, vet historia e bën diferencimin se kush ka vendin e vet. Ktu është një pyll që bukuria e pyllit është jo se pemët janë të njëtrajtshme, po se është një me madh dhe një me vogël, edhe ato vargmalet këtu e kanë bukurinë, çu kuptim do kishte ishin të rëndë. Ama ai është ylli polar i letërsisë shqipe dhe është njëri që edhe miku im që këto ditë ka një vjetorin Dritor Agolli, unë e kam deklaruar edhe një herë tjetër, e kam shkruar edhe aty, më ka thënë po të marrë çmimi Nobel Ismaili, na bëhet nderë të gjithë neve. Do më thënë, me të tilë, sinceritet, pastërti, duhet pranuar vlerësimi që i bëhet Kadares, dhe jo me gjelozi dhe me urrejtje se nuk në nderon. Edhe në këtë kuadër, unë kam thënë mendimet e mija, të cilat mund pos i pëlqej dikujt, nuk ka pikë rëndësie ajo, por e kam djerë detyrë ndaj një njeriu të madh të kombit tim, për të cilin ka shkruar bota pa fund dhe për të cilin do të shkruaj edhe në të ardhmen histori e letërsisë shqipe. Por që atë vetë i ka bërë një shërbim të madh. O kombe ruani njerëzit e mëdhenj se përmes syre do t'ju njoh bota, një thënie latine kjo, me cilin nis edhe ky libër, shumë thënie e bukur. Madhështia e një qyteti, e një vendi nuk është tek ndërtesat e të rrugët kanë thënë, po është tek njerëzit që profesorë, ne ta kemi për nderë.
që kemi një njëri si Ismail Kadareja. Po. Sot e shpendi, a keni diçka ndonjë vepër, ndonjë botim që keni dëshirë ta nxirrni së shpejti? Çfarë jeni duke punuar ndërkohë? Se ju nuk rini dot pa shkruar. Tash ti këtë ditë, jo këtë ditë, po thash përveç këtyre dy ribotimeve, kam përfunduar librin me kritika letrare, të cilin do ta çoj, është libri 17 me kritika letrare, të cilin do ta shpije në botim edhe del së shpejti. Unë pak spontan jam në të shkruar e në të botuar, por sa herë them që me kaq më nuk do të un prap fillon të shkruaj. Dhe nuk është se kam ndonjë plan, sado që planet ta bëjnë jetën të bukur në fakt se rron me atë ëndrrën, me atë mendimin, shiko, un jam spontan edhe ndoshta aty e kam gjetur atë. Po. Nuk di ç'të them, por si kritik letrar, zoti Shpendi, çfarë mendimi ndani në lidhje me letërsinë e ditëve të sotme? Për letërsia e ditëve të sotme, për ata që ndjekin. Po. Se ka njerëz që japin gjykime nga njerëz dhe pa lexuar, pa e njohur fare veprën e ose një autor. Un pa ka shumë botime, kjo është e vërtetë. E nuk mund të them që jam lexuesi jashtëzakonshëm dhe s'lexoj pa lexuar. Po mundohem sa më shumë që kohë ka çdo njeri, nuk mund të thotë që nuk ashtu. Ka libra mjaft të mirë, ka përkthime mjaft mira, por e kemi fjalën për besoj letërsinë tonë. Po, shqiptare. Shqiptare. Patjetër. Kanë ecur, shkruajnë me një kulturë, me ndjenjë, me mesazhe. Një letërsi të bukur, një letërsi që ngjit. Unë çuditem kur thonë në njerë që ka rënë, ka ashtu. Jo, nuk është e vërtetë. Se s'mund të thuash ka rënë kur ne kemi librat e Visazhitit. Kur kemi librat e librin e Azef Plumbit. Kur kemi librin e këti Gzimedolit, kur kemi librin e Fatos Lubonjës, Ridënimi, është një librin e zakonisht i mirë. Kemi librin e Uran Kalakullës, 21 vjet bur komunist. Kemi librat e famshëm të Ziaçelës. Kemi libra të shkrimtarëve të rinj, të cilët vërtet shkruajnë për herë të parë, po me shumë garanci që në perspektivë ata do t'japin vepra akoma më të mira. Pra, po ta ndjekësh letërsinë tonë sot, do bindesh që nuk është ashtu. Ka shumë shkrimtar. Unë vetëm në Durrës mjafton t'u them. Po. Që Bashkim Hoxha është një shkrimtar mjaft i mirë. Me Dervishi është një shkrimtar mjaft i mirë. Agim Bajrami është një poet mjaft i mirë. Janë disa shokë që shkruajnë në Durrës, që përpiqen dhe shkruajnë në shumë gjini dhe kudo me sukses. Unë dofta s'jam në gjendje tani t'i kujtoj të gjithë, por e vërteta është që ata punojnë, japin libra cilësor, edhe mbi të gjitha libra me një shqetësim qytetar, libra ku brenda tyre është morali dhe ndershmëria nga cilat ne shqiptarët nuk duhet heqim dorë, sa më shumë shkrimtarët e kanë detyrim që të mos e përdhosin letërsinë me banalitete edhe me eksperimente abstraksioniste. Unë nuk jam partizan i asaj, jo se unë i qëndroj traditës dhe ajo duhet gjithmonë të romani, natyrisht, mënyrë shkruri do të ecë, poezia do të ecë, nuk diskutohet, por të jetë një poezi që mbetet, që mësohet. Për shembull, unë fola pak për jetën time, por nuk fola për dashurinë time me gruan time. Po. A e di si e ajo ishte vogël fare kur jam njohur. Me poezia mora mendjen. Ashtu? Po, dhe çfarë i thosha? Gjeja mënyrën si ashtu ose nëpër letra. Thosha, recitoja nga Pushkini, kur të vështrosha të papritur, në vëndo shtangesh e pastaj,
ti do t'i falesh i mahnitur të shnejtës bukurit të saj. Ajo tak i ngrije e kurreshtja. Se sot e kanë me mesaje, aty zien, aty pajton, se që bëjnë, po kjo është si pa shpirt më duke më. Po. Njëkosisht, në për letra i shkruja këshu, nga feti, një agim plot shkëlqim kur e has, për të fshetat plot gaz dhe i flas, dhe në pyll një burim kur shikoj, nisa ti që mbaj në gjithi të regoj, do një yll sa fillon, vezullon, i tregoj gjeragon, veç kur ty mu në sy të vërej, nuk bëj zë e asgjës të rrëfej. Pra, kjo vajzë, kishte botën e vetë, shpirtërore, kishte ndjenjat e saj, dhe do t'i bëni përshtypje këto gjëra. Po këto kanë me atë romantikën e vetë, kanë bukurinë e tyre. Sot më ndodhë vete në për gjimnaze, në për shkolla, takim me nxënësit, dhe u them, të dal një të më deklamoj një poezi, dhe unë do t'i dhuroj një libër me autograf, të tërë ulin kokën. Unë do thosha kjo nuk është mirë, se kjo nuk nderon as mësusit, ata mësus që unë fola pak për para, duhet të ngrije në atë nivel, se Gjulizare Qiqua që na jepte në letërsin, po ajo të bënte, jo të ledzoje, po të agëdhije tër natën, se të nesmin do të merë të shoku tjetër librin që të ledzonde. Pra, mësusit duhet të di, të gjej forma, mënyra, metoda, që të nxis dashurin për librin tek nxënësit. Libri, thot Sami Frashi, të shoku më i mirë. Dhe ky shok i mirë, ky të bën njëri. Prandaj, libri është i pazhvendësueshëm, edhe pse teknologjia bën atë punën e vetë. Në një libër me kritika, unë i kam vënë titullin Armiq pa dashje. Edhe kam vënë një ekran kompjuteri dhe sipër, si të lëna pa kujdes, një vandak me libra. Pra, këta të dy, edhe pse janë shumë miq, këta me njëri tjetrin janë bërë armiq. Pse? Se duke u marrë me... teknologjin? Po, me teknologjin, ata kanë lënë, po. Kënaqësia që përftohet nga leximi i librit, e si mundet ti Tolstoin, Luftën e Paqes, po them Ringjalljen, që është një mrekulli, ose Guy de Maupassantin, Një jetën, ose po them kod Donin e Qetë, si mund ti ta lexosh në është e papërfituarshme, atë çdo bësh, ti do bësh sikur. Po nuk është kjo. Letërsia do lexuar në çdo fjalë që ka thënë autori e shkrimtari. Po kjo bëhet kur ke një mendim të mirë për të, jo kur e shikon letërsinë si diçka të tepërt. Kur nuk është e tepërt të merresh me librin, me leximin. Unë nuk shoh në përdhurës dhe më vjen keq të rinj me libra në përdhurë. Madje unë nuk po shikoj edhe me çanta, sikur u vjen turp që po shkoj në shkollë me një çantë me libra. Mbajnë një fletore në xhep mbrapa dhe nisen për në gjimnaz. Po pse kështu është? Prandaj edhe shkolla ka rolin e vetë të pazhvendësueshëm, familja po ashtu, edhe shoqëria natyrisht. Pse sa ti mësojmë prapësira, ti mësojmë ato që i duhet për jetën dhe është libri ai që njeriu e bën me të vërtetë njeri, qytetarin e bën me të vërtetë qytetar. Zoti Shpendi, ju jeni një intelektual shumë dimensional, ne kemi thënë dhe do ta themi, ndërkohë që un kam kënaqësi që e zhvillojmë këtë bisedë dhe për t'ju përmbajtur pak sa edhe titullit të emisionit ton Dyra, pavarësisht se vjen nga një term i vjetër, domethënë i qytetit të Durrësit, ç'mendim keni ju për qytetin e Durrësit dhe si kush është pikpamja juaj në lidhje me të? Ka shumë këndvështrime, po unë besoj e keni fjalën për jetën kulturore të artistike, kulturore që zhvillohet këtu, duke qenë se edhe ju jeni pjesë e kësaj jete. Po. Durrësin para me e kanë vlerësuar disa burra të shquar romak që në atë kohë dhe kanë vlerësuar kur ndërtuan këta amfiteatri që ne kemi lënë për faqen e zezë ashtu të pagërmuare të pa çfarë nuk bëjmë, çfarë nuk sajojmë, jo velire këtu, jo kalime mbi kalime, ndërsa për ta hapur për ta zbuluar më saktë, ta zbuluar atë dhe për ta vënë eficiencë, se gurën e kemi e mermer sa të duash. Kjo është, unë nuk e kuptoj, unë kishim një ditë ambasadorin e Rusis me të shoqin, e shoqja shumë interesuar për arkeologjin, edhe e quam në amfiteatr. Them të drejten, sa u knaqen me ato i pan, a që edhe u quditën si, sa vjetë ka që zbuluar, si është e mundur të lijet në këtë ditë halli. Nuk e konceptonin dot, po këtu në 27 vjetë,
Dhe që ishte bërë një punë e madhe dhe nga ajo kohë se këtu vangjeltor që stëllinte ashtu, po deri aty arriti. Po kjo do i bënte ndër jo Durrësit, po gjithë Shqipërinë se gjithë historisë tonë. Pra, ky qytet ka qenë me vlera të padiskutueshme, sikurse dhe Apollonia. Po këtu kanë ardhur dhe kanë studiuar e kanë mësuar patricët romak, dërgoni fëmijët e tyre. A disi i ka thënë, baba dërgon para, se jeta në Durrës është e shtrenjtë. Pra, ky qytet me kaq tradita. Që ne themi 27 shekuj, po ky 30 shekuj ka Durrësi që është shkruar. Patjetër që ka një histori të padiskutueshme dhe kjo traditë do të vazhdojë, nuk diskutohet. Edhe Durrësi ka jetë të gjallë kulturore. Shoh ca që dëshpërimisht thonë, e di kush le të ashtu që s'bëhet, ata që nuk e ndjekin. Kishim para pak ditësh ne promovimin e një romani të një autore që rrinte në Sofika, e quanin atë, në Greqi. Kishte bërë një roman voluminos me titullin vetëm 15. Trajtonte një temë shumë interesante, mbi fatin e një vajze të vogël që nuk gjente ngrohtësi as në familje, edhe në shoqëri dhe me rrugët për të... me dinjitet, jo vetëm që arrin të gjej veten, por njëkohësisht arrin edhe të bëj të mirat e të tjerët. Romani është shkruar si roman i parë, shumë mirë. U mblodhëm, shikojm atje 7-8 vjet. Mbetëm pak ngushtë, si është mundur ky indiferentizëm? Vërtet kishte një mos akordim të punëve për njoftime, po një indiferentizëm. Po aty si të mos mbushej salla kur një libër edhe ju keni një gjë shumë të mirë si televizion, se çdo libër që botohet në qytet, ju do ta gjeni mundësinë për ta promovuar. Ta promovoni, ta di popullit, të njihet me përmbajtjen, me autorin, dhe kjo është një gjë e mrekullueshme, se betëm u shtyp, u vra, u vodh, u me radhë. Pra, Kronikat e Zeza. Edhe e lam për një ditë tjetër, po më bëri përshtypje, po pse deri këtu ka vajt puna që ashtu. Ama faji është Joni, nuk është... është çështje indiferentizmi, po thoni apo? Po, prandaj, edhe organizimi, edhe shumë gjëra, por shiko, Pallati i Kulturës, Kaca Ustallar, edhe Bashkimi, edhe Driada Dervishi, po të vësh re, sa pjesë kanë vënë, teatrale kanë vënë në skenë, pa fund, ja kanë kaluar dhe Tiranës. Pa. Pra, kur do njëriu, i gjenë sot në kapitalizm, i gjenë mundësit, veç po zdeshe, ama të rrish, edhe të preqë ti, edhe të vetëm ti të bësh, gjëja me le të bësh, vrejtje është. Ka jetë kulturore, njerëzit shkruajnë, njerëzit... Por ka një gjë që edhe shteti, Nietzsche a thotë të diku që detyre shtetit është të përkrah dhe të përhap kulturën. Është detyre parsore një shteti. Edhe shteti jonë duhet jetë më i vëmëndshëm dhe atyre që shkruajnë. Pa. Ne po flasim që, jo vetëm që shkruajnë, po që bëjnë artë, që pikturojnë, që bëjnë skulptura, e me që po them skulpturë, po ka gjë më të bukur se Durrësi në tërë të histori, në çdo qoshtë të ketë në një përmendore, në një vepër arti, në një bust. Këtu kanë ndodhur shumë gjëra në Durrës. Këtu te shkëmbi i Kavajës është bërë betejë e famshme, Cezar Pompe. Absolutisht nuk ka një pllak atje. Tërë historitë e botës shkruajnë, flasin për këtë ngjarje. Vetëm këtu në Shqipëri nuk e din. Këtu është vrarë mbreti, perandori i Bullgarisë e muret, ku jemi ne, këtu që është studio, në 1014. Me zëllat se e di njëri e se është. Pra shteti duhet të tregoj kujdes, të tregoj kujdes për ngjarjet historike dhe për ata personazhe që e bën historinë, njëkohësisht ta nxisi me të gjitha format e forës. Unë e di që shteti jonë do të se ka takati në ana financiare. Por, besoj se nuk ushton gjë shumë kjo. Për të kryer studime, të zbulojnë histori, dhe t'i botojnë gjëra shumë veçanta që lidhen me Durrësin. Duhet një kujdes më i madhë, dhe fjala vjen, me që po flasim dhe po shpërndajmë që anandëron neve biblioteka e qytetit, në atë gjendje mjerane ku po bien tavanet, ku myku ka pushtuar librat.
ku po të qosh libra dhurat për typen I pranojmë si pranojmë se s'kemi vend ku t'i vë. Dhe që nuk akordohet asnjë fond për të blerë libra të ri, ju that me drejtë që këtu botime pa fund edhe ne sharrim që t'i lexojmë. Po mirë tashi. Tër këto libra që dalin, kur do hyn bibliotekë, kur mos gjenden, e psha çi kushton bashkisë nga taksat të heqi 5 lekë atje ti thot. Dy kopje të çdo librit ju ti blini. Prandaj që janë disa gjëra që për pak vëmendje dhe vizion, pa diskutim. Patjetër, pa vizion. Tashi ne kemi zgjedhur për vizionar këta njerëz, drejt që e mori tashi nuk di ç'të them se po ka shumë për të thënë. Kjo është e vërteta në drejtim të kulturës së qytetit, që gjithsesi gëlon kulturë. Nuk është se Durrësi është një qytet I mefshët, është ka provinca, un kam parë, un shkoj gjithandej kur e do puna, flas, bëj, ashtu e shikoj që janë pak të ralla këto veprimtarit. Mirë po, në Durrës jo, Durrësi ka veprimtari për libër. Çfarë do ta shpëton ta thani? Për... Një zgjidhje mundshme, cila mund të ishte, pse jo të mos merren këshilla mendime nga ata që e lëvrojnë dhe e dinë të çdo gjë e zgjidh këtë përveç shkopit magjik. Po. Vetëm shkopi magjik pra, që shpresojnë, vetëm ai nuk e bën. Ska gjërat pamundura, thjesht duhen gjetur njerëzit e duhur. As diskutohet ajo. Nuk diskutohet. Nuk kemi ne tani viti 45 dolëm nga lufta edhe tash. Këtu njerëz kanë përvojë, këtu kanë pastaj. Edhe gjithë këta biznesmen që ka Durrësi, si emigramshi, e librazhdi, që mund të kenë një që shet fara lule dielli aty, njëri 5 banane dhe s'ke se çimer. Durrësi ka biznesmen të fuqishëm, shteti edhe brenda ligjit që është për të drejtat e autorit, po të di të punoj me ta, të si thua, alternoj vjeljen e taksave me lëshimet që u jep ligji në favor të artit e të kulturës në rreth, kjo do ishte një mrekulli. Po ama do njeriu që të angazhohet me këtë punë. Rrugë, forma, metoda, mënyra ka pa fund, një infinit mënyrash janë. Sidomos tash mbas gati 3 dekadash, nuk diskutohet. Po. Shpresojmë për më mirë. Po, mirë. Gjithmonë shpresa nuk do të vdes. Kjo do eci se këtë se pengon dot. Ai me kur thon ata me halle pa halle, kjo do çaj. Edhe letërsia, ai që ka për të shkruar, sa do të thotë që unë më nuk kam mundësi, do e gjej shkreti një, po pse ta strapacosh e ta lodhësh e ta mundosh, kur ai të ndihet komod, si thuash, duke pak të për botimin, për inskenimin, për këtë, jo me shtërnges. Me... Zoti Shpendi, ishte gjithçka kënaqësi që dëgjova në këtë studio, nga kjo bisedë, shumë e ngrohtë, shumë e këndshme, shumë dashamirëse, shumë njerëzore, shumë çka Faleminderit edhe unë juve, biseda ishtë natyrisht e thjeshtë, pa do një pretendim për të thënë gjëra të mëdha, s'është asë momenti asë vëndi, por unë uroj që në të ardhmen ju akoma më të bukur ati realizoni këto emisione dhe unë kam detyrimin si I pari që erdha këtu të ndihmoj ku të doni ju të gjej shkrimtar, artist që janë edhe më të shquar se unë të vinë në studion tuaj dhe të komunikojnë me publikun I cili natyrisht ka shijet e ti estetike, ka dëshirat e ti, ka aspiratat e ti dhe nuk është se I ka kthyer krahët artit e letërsisë së bukur, se ka një thënie I poeti I famshëm angles që thotë një send bukurie është një gëzim për nga herë, ajo asë një herë nuk mund bëhet asë gjë. Kështu që e bukura është ajo që e lakmojnë të gjithë, e duat të gjithë, por e bukura të edukon njëkosisht. Prandaj, unë nga ana ime të falenderoj që mëftove dhe të përgëzoj edhe për faktin që I vini rëndësinë e duhur kulturës në Durrës. Shumë faleminderit, ishte kënaqësi për gjithë çka tha Zoti Shpendi. Të nderuar treshikues, zhvilluam një bisedë në emisionin Dyra, në këtë puntat të partë të këtij cikli emisionesh, I cili tashmë e ka ngritur si parin e tij dhe ishte kënaqësi që ne sollëm në këtë studio pikërisht Zotin Shpend Topollaj, shkrimtar, poet, eseist, kulturolog, kritik,
por mbi gjitha një njeri mrekullueshëm. Faleminderit që na ndoqët, ritakohemi në emisione të tjera.